Jemi në këtë rrethim në studio, do vjen flasim për skandalin e mbetjeve dhe kam kënaqësi të kem deputetin dhe kryetarin e partisë Mundësia, zotin Agron Shehaj. Zoti Shehaj, kënaqësi të kem të bisedë. Përshëndetje. Gjithë për ftesën. Zoti Shehaj, pash një reagim tuaj në rrjetet sociale ku kërkoni nga ana e qeverisë të jap më njëherë llogari. Ka kaluar gati një javë që nga publikimi dhe sërish nuk kemi një qëndrim nga ana e qeverisë. Përjashto reagimin e Ministrisë Mjedisit, nuk e di si e pat, edhe të doganave. Çfarë është për ju kjo ngjarje, ky lajm, këto 800 tonë mbetje? Tani, absolutisht nuk ka asnjë përgjigje, dhe ato dy deklaratat që përmendot ju nuk thonin, nuk jepin përgjigje çështjes më të rëndësishme. E para, çfarë janë? Askush nuk na thot se çfarë janë këto 800 mbetje toksike që kanë alarmuar disa vënde të botës, dhe askush nuk do, për cilat flet një nga mediat më të rëndësishme botërore. Nuk dim nga kanë ardhur të mbetje. Ka thashe theme, po nuk ka asnjë qendrim zyrtar që thot kanë përmendur Kurumin, që gjoja janë të Kurumit, po Kurumi ka, nuk e ka pranuar këtë gjë. Nuk dim nga vinë, nuk dim nëse janë mbetje të prodhuara në Shqipëri, apo janë mbetje që kanë ardhur dhe janë trafikuar, janë importuar në mënyrë ilegale, ashtu si në fakt po trafikojshin dhe mbetjet në dalje. Dhe nuk dim sidomos se ku do shkojnë të 800 mbetje toksike që rezikojnë jetën, rezikojnë shëndetin publik. Praktikisht nuk kemi absolutisht asnjë lloj informacioni. Një qeveri që përgjigjet për çdo gjë që është vazhdimisht në media, ka mbi një javë që ka kyçur gojën dhe nuk flet, nuk sjaron qytetarët. Pse, çfarë janë këto mbetje, nga vinë këto mbetje dhe sidomos ku do shkojnë këto mbetje? Kush e ka përgjegjësinë kryesore, sipas jush, për këtë çfarë ndodhi? Doganat, ministria, qeveria, kush është përgjegjësi kryesor për gjithë këtë histori? Shiko, imagjinoni, 800 tonë mbetje toksike, po thuaj se 100 kontenera dalin nga Shqipëria. Askush nuk i ndalon, askush nuk bëre asnjë gjë. Por, duhet ndërhyj një organizatë ndërkombëtare e bazuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila ngre alarmin dhe bëhet lajm botror. Praktikisht, këtë gjë nuk e bëre as ministria, as dogana, as policia, as prokuroria, as autoriteti i portit Durrësit, askush. Në Shqipëri trafikojnë 800 tonë mbetje toksike dhe askush nuk i sheh. Thua se janë një çantë, thua se është një kamion. Janë 800 tonë mbetje toksike dhe askush nuk i sheh. Tani, e kuptoni që askush nuk e besoni gjithë tjilë. Është e qartë që ka një bashkëpunim, është e qartë që është e gjithë majoranca e përfshirë. Janë gjitha institucionet që janë të përfshirë atë skandal. Dhe kjo e bën çështjen akoma më alarmante dhe krijon nevojë për më shumë transparencë. Pas si ka ndodhur kjo gjë, pas si janë kapur 800 tonë mbetje të rrezikshme që po trafikoheshin nga ana tjetër e botës, dhe që mbi gjitha do rikthehen sërish, dhe nuk flet dot fot asgjë. Do rikthehen sërish. Dhe gjë më e rëndësishme pikërisht do rikthehen në Shqipëri dhe nuk dihet se ku do shkojnë. Por nuk ne nuk dimë as çfarë janë në fakt. E kuptoni, imagjinoni, se nuk po flasim për mbetje të zakonshme. Janë një ngarkesë prej 800 tonësh që kanë alarmuar vendet, kanë alarmuar botën. Janë në përanie dhe nuk dihet se ku do shkojnë dhe askush nuk i pranon. Tani, nëse gjithë të vënde, Kina nuk i pranon, Singapori nuk i pranon, nëse gjitha këto vënde nuk i pranojnë, do thotë që këtu kemi të bërë.